Kuvendi komunal I Ferizajt mbajti mbledhjen e fundit për këtë vit. Në këtë seancë pa ndonjë diskutim, u miratuan propozimet e ekzekutivit që ishin proceduar për sot, por shumë debat ngjalli propozimi I LDK-s për gjendjen e shëndetësisë ferizajase. Konkretisht, shqetësimi I Burim Karametës, për siç thot ai, konsumimin e alkoolit nga punëtorët shëndetësor brenda orarit të punës. Drejtori I shëndetësisë në Ferizaj Bekim Ademi tha se do të angazhohen për të vërtetuar nëse ka ndodhur një gjë e tillë, duke formuar një komision për këtë rast. Megjithatë, ai më shumë u fokusua në punët e realizuara gjatë këtij viti. Sa I përket këtij viti, ka qenë jashtëzakonisht vit me angazhime, me sfida dhe me suksese të njepasnjshme. Sa I përket sfidave, edhe ky vit, si viti I kaluar, jemi përballur me të metat që na I kanë dhënë qeveria e kaluar. 240.000 euro janë marrë nga përmbaruesi në vitin 2018. 126.572 euro këtë vit nga përmbaruesi. Dhe e dini ku është më e dhimbshmja, Asamblesë nderuar. Është më e dhimbshmja 47.000 euro e 778 euro janë marrë nga shtëpia bazë në komunitet, nga personat të cilët janë me probleme mentale, a personat të cilët nuk din të kërkojnë as ushqim, as barna, as mjekim, as asgjë. Edhe kjo ka ndodhur fal këtë qeverisës kaluar. Dhe sot mo vinë dhe na mojnë leksione. Muharrem Sfarqa nga LDK shprehu dyshimet për bashkëpunimin e komunës së Ferizajt me përmbaruesit. Flitet aq pa turpshëm për 41 milion euro për shembull borxhe, por nuk flitet me kompetencë kur flitet për përmbaruesit se cilat janë masat që ka ndërmarrë qeveria komunale që të parandaloj marrjen e mjeteve nga projekte sipas informacioneve që disponon një pjesë e këtyre asamblezve, mes në cilëve dhe unë, kemi një të vërtet që Komuna e Ferizajt nuk ka bërë asnjë prapësim në masat e përmbaruesve privat në dobi të operatorëve ekonomik, cilët kanë qenë kontraktor të Komunës së Ferizajt dhe jo kontraktor të qeverisë së kaluar. Të merren aq shumë miliona përmes përmbarimit, pa asnjë reagim të komunës, kjo flet qartë për bashkëpunimin e sektorëve të caktuar me përmbaruesit, për mos thënë me përmbaruesin individual. Debat më I gjatë u zhvillua në mes të asamblistit të LDK-s Burim Karametës dhe atij të PD-k-s Lulzim Abazi. U akuzova që unë I kam 182 familjar, a 3 familjar të punësum në QKMF. Ku? Më ule me kajt. Unë, ma shumë se 4-15 veta, as 2-13 veta, familjar të mirë nuk kam që jetojnë Ferizaj. S'kam, që jam në priarë dhe pak ma lakë se këtu e kam. Në shëndetësi është I punësum veç vllohë jam, I cili ka hi me konkurs të rregullt. Dhe kjo drejtor kryesues të nderuar pe përfundoi, në 2014 kur ko marrë pozitën të drejtorit të shëndetësisë dhe mëshirës sociale, ka onë zyret e onë, edhe më ka thonë, familjarja jeme, e ngusht, O drejtor, unë në qëtë zyre që të, dhe une, a ka mundësim një vazhdu kontratën, edhe me kushtin që une me orë në lidhje demokratike të Kosovës. O Që këtë drejtor, drejtor më ka thonë. Une po du veç me kujtu që nuk e mon men Ferizaj asnjë projekt kapital të rëndësishëm në qeverisjen 4 vjeçare të kryetarit Muharrem Sfarqa. Nuk e di me cilin projekt ta mund më mbur edhe me sa ftyrë dalin edhe me aq pompozitet edhe qeverisjen aktuale e akuzojnë për mos punë ose për projektet vogla që ka bon në komunën e Ferizajit, ku projektet e kësaj komune veç po preken nga qytetarët e sidomos për vitin tjetër që vjen me siguri që kanë me qenë projektet cilat veç janë në fazën përfundimtare të realizimit. Ndëgjova edhe doktor Burimin, me vëmendje ndëgjova dhe shënova disa pika në lidhje me shëndetësinë. Shëndetësia në kohën e Burimit ka qenë katastrofale, krejt Ferizaj e den.
që flitet ku për menaxhim e tjera që edhe luli ka njerë mënyrë indirekte mundet mi kontribu kësoj, se ka njerë nuk do të më bovesh mënyrë të verbër një përkras i gjërave për shembull që s'mundesh mi argumentu se ka një raport të auditorit jashtëm që flet për secilin aty. Domethënë nuk është mirë që të reduktohen kështu gjërat. So i takon projekteve, unë që është e vërteta nuk dëshiroj të flas për shkak se kjo qeveri komunale është duke i realizu projektet infrastrukturore të qeverisë së kaluar. Tjetër është që bën përpjekje mi përvetësu edhe lejohet kjo. Për këtë debat, asamblisti Ali Halimi nga nisma social-demokrate i bëri ftesë publike prokurorisë së shtetit t'i hetoj këto çështje. Një di që drejtori i shëndetësisë nga kjo që një bukur gjatë, e një mbi 20 vite, nuk është hajnë. Kjo është shumë e rëndësishme për këtë sektor. Të këto se do drejtori i shëndetësisë nuk i ka bën një 3-4 banesa, dhe nuk besoj që i ban, nuk ka ku një farë mundësie nga kjo ku sa qeverisë me këtë sektor. Këtu u fol për qindra, mira euro, u fol për miliona euro të keq përdorura, të keq menaxhuara. Nga kjo foltore, unë publikisht e thras prokurorinë e shtetit që në mënyrë ex officio të mirret me këto akuza. Pas gjithë kësaj, drejtori i shëndetësisë Bekim Ademi u shpreh bindur se asnjëherë nuk ka keq përdorur paran publike. Ju falenderoj për sugjerimet, atyre që patën sugjerime, kritikat cilat ishin me vend do t'i përmisojmë, ndërsa ato cilat janë të pa baza nuk na pengojnë në ecën tutje. E dyta, në rast se gjeni vetëm një njeri që thot që 5 cent ja humë dhonë. Jo me argumentu, po veç që thot, ja humë dhonë veç 5 cent. Unë më gjendje me bon aktin matë marë ndoshtë në këtë ku, vetë vrasi. Veç 5 cent. Në këtë seancë pas kërkesës së Nehat Mustafës, raportoi edhe drejtori i arsimit Afrim Llabiani në lidhje me mosdhënien e bursave të studentëve, i cili tha se mjetet që ishin ndarë për student janë marrë nga përmbaruesi, por janë duke bërë përpjekje që ato mjetet ju kalojnë studentëve. Pas heqjes së parë të taksës për biznese, gjatë mandatit të parë të kryetarit Aliu dhe rivendosjes së saj nga administrata e kaluar dhe e tanishme, sërish kuvendarët e Ferizajt hoqën taksën e bizneseve me të cilën ngarkoheshin disa kategori të veprimtarive në komunën tonë. Po ashtu në këtë seancë u miratua rregulloria komunale për transparencë, propozim vendimi për ndryshimin e statutit të ndërmarrjes bifurkacioni nga ndërmarrja publike lokale në ndërmarrje publike qendrore dhe plani punës së kuvendit të komunës së Ferizajt për vitin 2020.